titull kryesor të gazetave e mërkurë 9 prill 2014, Gazeta Panorama. Zbulohet skema, pastrimi parave 7 politikanë në prokurori, raporti i drejtorisë së pastrimit parave për 2013-ën. U bllokuan 15 llogari bankare, 290.000 dollarë të sekuestruara, zbardhën rastet. Nëna e Lirës që vrau tri vajzat, Bashkimi Gënjen u kthye në Shqipëri për t'u fejuar, fletat Lije Çepa, IMB zbuloi një lidhje tjetër, ai është fajtor pajisa dhe vajza ime. Kisha i përgjigjet Klosit, Greqia nuk është shtet armik. Sinodi i shenjt, një avokat Athinas në dha 3 milion euro. Nishani, qeveria po merë kontrolin e pronave të ushtris. Të përndjekurit emrat e 22 përfituesve të rinj. Oficeri që arrestoi Tahatin, Tahiri më tha, lutu që të mos pyetojmë ne. Çili si paralajmërues i falimentimit të sistemit, marveshja me FMN-n dhe kërkimi shkencor. E drejta për jetën dhe kufizimi i dhunës. Ben Blushi, Shqipëria fiton 500 milion dolar në vit nga Ashashi. Gazeta Shekulli, 7 politikan pastruan paratë. Në 2013 unë raportuan 558 raste, banka denoncuan 420 raste, por LDKP asnjë. Dosja e gasilësit projekti TAP tokat që blinën dhe kompensimet. Kukan, integrimi kërkon konsensus dhe përkushtim dhe reformave. Penalitetet miratohet ligji 8% kamat vones për borgjet. Reforma bujësore ka nisur mbrapsht, gjendet pas 10 ditë shtrupi 18 vjeçarit humbi në kanionet e Erzenit. Skandali, shefi burgut grek në ETUSI nuk e dhunuam Karelin. Komisioni hetimor Bishga mbretëm denoncuesin e killerit Sinanaj. Elina Duni kam dëshirë të krijojë uralidhëse të bashkojë njerëzit. Peshë ngritje Qerime dhe Godelli mbretër në Tel Aviv dëmtohet Begaj. Gazeta Shqiptare, kisha kundër Klosit, hedh helm zvaremi nga Greku, sinodi i shenjt, i shefi shish naiv dhe çorientues. Fatos Klosi deklaroi se shteti shqiptar i bëri lëshime Greqisë duke planuar Janu Latosin, reagojnë ortodoksët do të tërheqë vëmendjen nga ngjarjet e fundit serioze në vend. E bia, Ali Këlcyra si shte tradhtar, rehabilitimi e Enverit akt skandaloz. Hana Këlcyra, Berisha nuk përfaqëson të djathtën. Shkolla e policisë 1/3 aplikantëve nuk kalojnë 300 metrat në 50 sekonda. Diplomacia për të gjithë, feja si politik dhe politika e korruptuar si fe. E plagosa shokun gruaja e tij më ngacmonte prej 3 vjetësh. Raportimi 7 politikanë në hetim për pastrim parash, ndryshimet në polici i ikën zëvendës drejtori i Tiranës. Sokol Bishga, familjen e të penduarit e kemi mbrojtur, merr 3 medalje Erkan Qerimaj kampion Europe në peshngritje. Shqiptarja.com, dokumenti, hetohen 7 politikanë ja si firmat shqiptare pastrojnë parat e pista, drejtoria e përgjithshme për andarimit të pastrimit parave e publikon 3 skema tipike të riciklimit, Tirana dhe Fieri më problematikët. Mbretresha Geraldin rëfend me erin e luftës, peshngritje Erkan Qerimaj në majtë e Europës, kryeministri për ullet para ti, Trazimiri mbledh policët e PD-s i jep direktivat për raportim. Greqia do të kthejë zemrën e Karelit. Zbulimi i Brukselit pafundësia në Shqipëri arrin rekord 17%. Satir politike nga Arben Duka, problemet e 20 viteve nuk zgjidhen për një vit, edhe dy fjalë për romët në Shqipëri. Gazeta Dita, ekskluzive histori, pot mos ishte grisur mukja, pjesa e dytë e rrëfimit të djalit të Enver Hoxhës. Erkan dhe Danieli janë të papar. Rastësia shpëtoi Durrësin, lajmi që dursakët nuk do donin ta lexonin. Hetimi mbi ato që po gatitej për grup depot e memajt në Romanat afër Durrësit. Sot 100 vjetori i shkollës unike të Mallakastrës, cilët janë 7 politikanët që pastrojnë para. Këshilla për sëmundjen e humbjes së kujtesës, politikanët të Tiranës njihuni me kryeministrin më të varfër në botë. Kreu i PKSH-s Dajti unë sëmova shtatorin e Zogut, herën tjetër do ta zhdukim, reagon kreu i Ballit. Gazeta Tema, raporti 7 politikanë në hetim për pastrim parash. Gendi Gazheli akuzon prokurorin se kryen hetimet ngadalta për rastet e referuara. Rumbullaku, shkarkimin Matha Burgaj, Bishga e vërteta për Tritolin. Rama flet për Rajunën, herët për të folur për legalizimin e kanabisit. Lazarati si projekt pilot, plaçkitja digitale, pse u besojmë teorive të komplotit. Editorial nga Mero Baza, gjyqtarët e politikanëve dhe kriminalëve. Antena brenda familjes Kunati zbulon komplotin ndaj bustit të Zogut. Gjiknuri energjetika sektori më i dobët i ekonomisë. Gazeta Shqip, pastrim parash, hetohen 7 politikanë, si funksionon skema e fshehjes së pasurive me kompani fiktive brenda dhe jashtë vendit. Çfarë Shqipëri e duam? Me të ballë Lapjan, ishte përndjekur 288 emrat për këstin e parë, vdekja e Oldashit dosja mbetet e hapur, kompanitë celulare nuk kanë dorëzuar ende të dhënat për natën e aksidentit, humanizëm i vonuar, Rama as mund të diskutojmë legalizimin e marijuanës, modeli për buzur që vret mandatin qeverisës, Greqia do sjell zemrën Ilija Karelit, Erkan Qerimaj kampion Europë, Daniel Godelli nën kampion, Chelsea bën mrekullin, Dortmundi nuk ja del. Gazeta Mapo, Greqia e dorëzon zemra Ilija Karelit në ambasadë në Athinës, ja si një politikan pastroj 500.000 euro të dyshimta, krye polici taktika me të penduarin soli arestimin e Julian Sinanajt. Marko Dajti komunistët nuk ndalen derisa të rëzojnë bustin e Ahmet Zogut. Sinodi shenjt Malkoni, shefin e shish, shpif dhe elmon opinionin publik. Reformë teritoriale versus krimi qyteteve ekonomike, a mjaftojnë mjekët në Shqipëri.
Projekt ligji Kodheli Nishani shkelndarjen e pushteteve ku vendi të mos e miratoj, Banka Botërore të rritet çmimi i energjisë por jo për të varfrit, afër dhe larg heretiku Blushi dhe polemikat pas librit të tij. Koajon, ministri i drejtësisë dhe prokurori i përgjithshëm, shumë dosje kanë shkuar në organin akuzës, por janë të mbushura me fakte të pakontestueshme që prokuroria të vendos prangat, mirë me portretin e presidentit, por me kompetencat e tij çpatët. Zëri popullit, Gjermania mbështetje për integrimin e Shqipërisë. Gjiknuri ligj të ri për energjinë, çmimi nuk do të godas qytetarët. Rilindja demokratike, dy kushërinj të tjerë të Ramës të mbrojtja dhe arsimi. Nishani paralajmëron kontestim edhe në NATO, dhurata e 45 vjetorit për shehikun e Skraparit. Integrimi. Reformat integruese luan Rama frym mirëkuptimit dhe jo kushte për bashkëpunim. Erkan Qerima i shpallët kampion Evrope, Godelli i dyti me 3 medalje argjendi. Gazeta e Sportit, kampion, Qerima i Godelli pushtojnë Europën. Rafael kapitenet, shkëmbi, fitoren e kemi detyrim, Veliu i respektojmë korçarët për do t'i mundim. Skënderbeu dhe Tirana pa tifoz, taka i mbledhje me lojtarët gjithçka do të sqarohet në të ardhmen. Muça në Korç, fitore e rëndësishme, duan vazhdimësi me Lushnjën. Partizani terrenit vazhdojnë të mbeten problem kryesor, nat magjike për Chelsea-n, mu vrapon deri gjysmën finales. Kualifikim mes dritë rimave, Dortmundi i pafat ndaj spanjollëve. Sot ndeshja United tenton mrekullin ndaj Bayernit, Pepi sigurt fitojmë. Barcelona Martino thumba Realit, Atletico është ekipi më i fortë i Madridit. Panorama Sports, Skënderbeu flamurtari duel me selencator, Starova sfidon Teutën, Kuksi i bën historinë në Durrës. Disiplina dënon korçarët, sot luajnë pa tifoz ndaj Blonjatëve. Qerima e kampion Europe mund Godellin për 20 gram. Tension te Tirana, Limani debat me Morinën. Dortmundi trem Realin, Chelsea bën mrekullin. Baste me birra e kualifikim ja plani djallëzori Pepit. Mojes në sulm e thyen Bayernin, shkojmë në finale. Iniesta duhet ndeshja perfekte kundër Atleticos. Gjyqtari Hala sjell arbitrimin në Itali për racizmit. Tare menaxheri jashtëzakonshëm flet Hernanes.